Përshëndetje dhe njëherë miq edhe mikesha. Tashmë jemi në orarin ton të dashur dhe të çlirë të shijes dhe të gatimit. Për ata të cilët kanë qenë të vëmendshëm që në momentin e parë të prezantimit të emisionit për ditën e sotme, unë kam cilësuar një fakt që nuk do të jemi vetëm në kuzhinë. Sot kemi vendosur që nëpërmjet gatimit dhe traditës ti referohemi zonës së pasur të Çamërisë. Sot në studion ton, në kuzhinën ton, bashkë me zonjën Tefta, na ka mbritur dhe një zonjë Çame, e cila e ka filluar punën që herët, ndërkohë që ne bënim intervistat në krahun tjetër të studios. Këtu hapeshim pet dhe të shohim se çfarë do të ndodhë me këto pet. Mirëmëngjes, punë të mbar, mirë se ju gjej. Mirë se erdhe. Tani unë s'pota jap dorën se e kemi miell, por gjithsesi zonja Afërdita, faleminderit që keni ardhur këtu për të na sjell gjithë dashurinë e Çamërisë nëpërmjet gatimit. Faleminderit dhe ju për ftesën. Zonja Tefta është shumë e kënaqur, unë e shikoj tani që kur ka anvisa, kur ka traditë, kur përforcohet fakti që ne në zona të ndryshme të Shqipërisë kemi gjëra shumë të shijshme dhe shumë të këndshme, ne ndihemi më mirë se kurrë. E vërtetë është. Tani ç'po ndodh këtu? Shikoj miell, nisë shte, vezë, djathë, si dhe muj. Po jo, në shtëpi kështu ndodh kur gatuhet apo jo? Po. Atëherë, vendosëm që me që se kemi si thuash ambisa të cilat na ndjekin her pas here, një nga këto është edhe Afërdita, zonja Afërdit, edhe ne falenderojmë. Edhe vendosëm, është nga Çamëria, pa. Dhe vendosëm të bëjmë një qahi të Çamërisë. Që vetëm ju dini ta bëjmë. Që vetëm këto dini ta bëjmë, që është e vërtetë. A jemi munduar dhe ne që ta bëjmë, ta përgatisim. Tentativa ka pasur, po. Por, po, si shia. Dora e këtyre është e pa mundur. Tani, kemi filluar me petët, me gjithë se do të bisedojmë me zonjën e cila do të na thotë se sa shkon si tuash maksimumi i petëve për të bërë këtë qahi. Edhe mënyra e pjekjes më parë ka qenë në përfura e në për... Saqe, në përfura, apo jo. Dërsa ne do të pjekim në furën tonë, që i kemi ndezu më parë, duhet tjetë e ngrotë, dhe pasaj ullë temperatura dhe... E piqet avash 20 minuta në 180 gradë. Po, 20 minuta në 180 gradë. Përveç faktit që në përgjithësi kush na vjen në kuzhinë ndjen veten, mirë ne jemi përpjekur që t'ju qerasim dhe me pak muzikë çame. Nuk e di ndjeni sponde. Po, ndjeva shumë. Ma kapi veshi. Ashtu është. Kjo është si një përshëndetje për ju. Shumë faleminderit, shumë faleminderit. Gjithë çamët kudo që na ndjekin. Faleminderit. Edhe unë ndjehem këtu si shpirtime. Shumë faleminderit shumë. Ndërkohë, ne tani vazhdojmë punën dhe ndërkohë shpjegojmë se çfarë do të vazhdojmë punën, por unë kisha dëshirë sepse vetë koha nuk na premton, por ne duhet t'ia tregojmë të gjithë atyre që na ndjekin këtu në kuzhinën tonë se ç'kemi këtu në këtë krah. Kemi një ekspoze pas në tryezën pas. Kemi edhe një petë që kemi shtruar këtu, kemi bërë gati, pasi është një kjo lloj qahi apo si lloj byreku, apo jo? Po, byrek, quaj, por në krajina jo një thot qahi. Qahi, po. Qahi, si krajina. Do pet shumë, apo jo? Do pet të holla, do pet shumë. Sa pet shumë? Po, 8-10. Pet, do, 12, sa të duash, nuk të varet nga pjestarët e familjës, po, po, po. Varet nga pjestarët e nga mënyra se si piqet, po, po. Në qofë se do vë shumë, do ka shumë të piqet. Po, po, pikërisht. Ne sot do t'i dhem 10 pet. Do bëjmë mirë, mirë, mbi mesatare, në? Mbi mesatare, në regu. Tani, kjo tradita e shtrimit të qarqave dhe petve në shtëpi në bashkon të tërve, është gjë që familje tona e njohi. Kjo ka një gjë të veçantë që petët i do shumë të holla dhe petë të zihen me vezë, me të verdhë vezë. Po. Tani do t'i themi, do vetëm një njërë. Po, do t'a themi. Tani, zonja do të vazhdoj me petët. I kemi bërë bashko, mos të bëjtë kam bërë petët. Po, doni të më fusni dhe mua në punë, thash, po kam haruar për parë se sot, thash, si t'ja bërë. E kemi zënë brumin me, si pas, ose më mirë, e toni vetë juve që zi e zënë brumin. Po. Atere brumin e zënë pak për para, me dy të verdha veze, pak vaj ulliri, edhe pak kryp, brumi. Edhe ujë në vakët. Ujë të vakët, pa tjetër, brumi punohet shumë mirë, punohet shumë, sepse peta duhet hapet shumë e hollë. Edhe i hapim pastaj. Sa lihet pastaj? Lihet pak të qëndroj? Gjysmore. Gjysmore, gjysmore. E lem të qëndroj brumi. Shohim që zonja po hapë nga dy petë bashkë. Tani unë mendoj kështu. Juve po meni me petët, në mënyrë që të arrime dhe kohë. Po ne nuk do bëjmë vetëm qahim. Ne do bëjmë edhe një sup, që është një sup karakteristike e kësaj krajine, me mishin e qingjit, edhe më duket se gjithmonë
Mishin e qingjit e keni më tepër. E kemi në bazë. E përdorim po. E përdorni. Po. Japim më prioritet. Po, pra. Do ta respektojmë këtë gjë. Edhe ne do ta respektojmë këtë gjë me qep të njom, me qep të that dhe me origjin. Sigurisht ne origjin nuk e gjejmë dot atje ku zonjat e kanë gjetur më parë, zonja Çame, por ne kemi sportën këtu. As ne se gjejmë dot atë. Kemi sportën edhe unë ju rekomandoj dhe juve po. Që në këtë sport nga kompania Teuta ka origj që ju mund të zgjidhni dhe ta bëni supën të krekut. Po, ka lloje të ndryshme, kështu që kush na shkon për shtat, ato do përdorim. Në rregull. Po. Atëherë, të merrem unë me përgatitjen e supës, sepse çfarë? Kemi bërë ne këtu gati lëngun e supës, sepse nuk duam që ta vendosim se mirë është të vendoset mishi me kockën dhe të zihej krejtësisht në atë kohën e vet. Në kohën e vet, po. Ne kemi bërë lëngun gati. Zhvishet komplet. Po. Kemi hequr tulin e mishit të qingjit dhe kemi lënë kockën këtu për të marrë lëngun. Tani, mishi do të pritet në kubik, apo jo, zonja Afërdit? Do pritet në kubik. Do pritet në kubik. Dhe unë do të bëj gati qepët, të cilat do t'i grim dhe do vendose në tenxhere bashkë me mishin. Tani, të gjitha anvisat e din, se prej vitesh që jemi në ekran, e din që zonja Tefta nuk është nga Çamëria. Por këto të dyja janë takuar, e kanë biseduar, e kanë shkumbyer përvoja, sa zonja Tefta merr kompetencë të plotë në atë që do të bëj tash. Kështu që e ndjekim se do të na bëjë një gjë shumë të mirë. Jo, këto janë në bashkëpunim. Po, pra të dyja recitat janë në bashkëpunim. Kemi bërë një bisedë shumë të gjatë. Po, po. Po i bëjmë kështu. Kemi të bëjmë tani. Ne përshtatemi. Apo jo. A fërti ta? Po, ndihmojmë një atje. Mi atëherë unë po kaloj këtë që mos ju zë vend, më thoni çfarë ju duhet, unë ndihmoj. Në rregull. Këtu mund ta bëjmë këtë. Po, shumë mirë. Shumë e kemi në rregull. Shumë në rregull. Do të kemi vendosur gjalpin për të shkrir. Karakteristike është edhe sasia e gjalpit, nuk mund të themi karakteristike, po është një. Është receta që sasia e do ato, e do. Bëhet me gjalp. Gjalp e diallë. Bëhet me vaj. Bëhet me vaj fare, do vetëm gjalp diallë. Dhe ne do t'i respektojmë 100%. Po. Prandaj ne kemi marrë 300 kg djath dhe kemi marrë 300 gram gjalp. Gjalp. Në rregull. Për të përgatitur këtë çaj. Edhe 6 kokra vez. Po. Po, edhe 6 kokra vez. Të cilat do t'i hedhim në këtu në një tas, 6 vezët, pastaj edhe afërdita do të merret me djathin pasi petët pothuajse mbaruan, i kemi bërë ato 2 nga 2. Për t'i dhënë shpejtësi. Pikërisht. Pikërisht, pikërisht. Edhe shpejtësi edhe kemi edhe një çiksi tradit. Edhe një gjë tjetër. Ashtu jemi mësuar të hapim dyshë dyshë. Edhe një gjë tjetër. Po. Edhe një gjë tjetër, petët nuk duhen të thata. Jo, jo, nuk duhen të thata. Prandaj thash unë që duhet të mbulojmë. Do ta shikojmë se ku qëndron bukuria e këtij byreku, ha. Tani për këtë çajin u kuptuam shumë mirë. Do edhe të pak sodë aty. Këtu tek vezat pak fare. Ja, unë nuk e kam gabim, më kur bëjmë direkt me djathë me vejtë. Se ajo e shkriptron. Po, ashtu është. Atëherë, i heqëm, s'ka problem. Okej, në regu. Edhe pak sot, pa tjetu. Dhe kemi vanilje. Në fakt, po t'i referohemi zonës të Çamëris, ajo që vëmë re, në shije, në gatim, në traditën muzikore, në atë të kostumografisë, Gura Çame është, për të mos thënë zona më e pasur, nga zonat më të pasura, ku shpeshherë studiuesit e artit dhe të folklorit i referohen më së shumti. Dhe ky është një fakt. Dhe për këtë gjë na vjen shumë mirë që ju kemi këtu zonja Afërdita. Që edhe gatimi e mbështet shumë këtë gjë. Faleminderit. Ju zonjat Çame me njëra tjetrën bashkëpunoni, merreni vesh kur dëgjoni nëpër telefona, çfarë do gatuash sot, çfarë do bësh nesër? Si smeremi nëpër telefona e zonjën Tefta e ndjekim për herë, marrim receta se njeriu ai që do të mësoj sa më shumë merr nga tërë anët. Po, e vërtetë, e vërtetë. Është shumë mirë të dëgjosh, të mësosh. Tani dhe ne na vjen shumë mirë që kemi penetruar mirë nëpër ekranet tuaja. Po, e vërtetë. Por unë ti Afërdit e kisha me rakë të gjajin. Edhe doja me patjetër që unë mund t'a kisha bërë vejtë. Ta realizoje. Por doja ta realizoje. Nga një zonjë të originale. Tani, nga jo që unë kam dëgjuar nga zonja Tefta, në kaqë shumë kohë që ne kemi bashkë
në ekrane, është që mua thot më ka mbetur në shije, në memorie, shija e një qahije që kam ngrënë qupër jam qenë e vogël, dhe prandaj ka hezituar që t'i hyjë dhe ta bëj vetë, sepse dua thot të gjej një zonjë çame, që të gjej shijen e atëhershme, të një zonjë nga ato, ndoshta me ato shamite e lidhura të traditës. Çameve, ha? Në fund ja dolëm. Me këngët e bukura, me vallët e bukura. Edhe me kostumet e jashtëzakonshme. Tani, edhe sa pet na kanë mbetur zonja atë ditë? Edhe dy. Edhe dy, në rregull. Në rregull. Kjo edhe një tjetër, po i bëjmë. Jemi duke përgatitur petët, jemi duke përgatitur qepët e njoma për supën. Pa, për supën. E që mos i ngatrojmë, se mos mendojmë që i kemi për byrekun. Për supën, edhe një qep e thatë, lëngun e kemi përgati, do presim mishin në kubik, do i vendosim qep dhe mish bashk në tenxhere. Pasi ti ka urdisim pak, pastaj do hedhim dhe orizin. Sa të shkri pak qepa. Po, sa të shkri pak qepa. Dhe në fund, është utra. Të duhet një pjatë tjetër? Po, dhe mundet. Dhe në fund fare, pastaj, Erza që pranon kjo supë është të kopër. Kopër, sepse shorizi që pranon. Mishin që një gjithë kopëra. Ka tjetër. Falim deri që. Gjalpin të efta shkriva. E kemi gati gjalpin. E kemi gati. Me e pak atë pjatë. Po. Me dhe gjalpin e kemi gati. Mund të shikosh. Të duhet të... E fike duhet a fikësh. E kam fikës. Tani, me lukë apo me fukë që bëm petër? Me lukë. Me lukë, me lukë. Si që mësuar, nuk duhet të kërë ishëm traditën. Kur ja hidh një ato një ndyrën petër. Hamuri. Jo hamuri, është tjetër. Hamuri është pjesa e brëndshme. Po kur i hidh një petës me lukë... Si spërkatje. E spërkatje? E spërkasje. Apo e petirisni? Jo, spërkatje. Spërkatje. Ku e këtë gjuar këtë fjallë, zënja tefta? Nga qamet, të? Jo, nuk e kam të gjuar, kam të gjuar nga mamaja ime. Nuk e di se qarë origin e ka. Pikërisht, nuk e di se qarë origin ka. Do kërkojmë dhe për këtë gjuar ndoj njëherë. Se nga e ka. Ta një në copzova pak këtë djathin, po do të shosh vetë. Do i ashtu si shduhet. Jo, jo, do të bësh vetë si shduhet. Edhe ta shi tavën të lyhe që se do vëm. Këtë të avën këtu, e? Po, të aluje me gjatë. Ja, një minutë të marim lukët. Që të vëm petët, se do... E dhe t'i shtrojmë, e? Jo, do t'i shtrojmë këtu. Po. Tava do vjetë në fund. Jo, do janë në tavë petët. Do shtrojnë në tavolinë. Në tavolinë, pas taj vendose në tavë, dekord. Po, në tavolinë. Mirë, të alujejmë tavën që ta kemi të luer. Po. Se ja dhe 2 minuta i më. Sa mirë bëm që e njësën punën shpejt, i vëm gjërat për para. Jo, jo, po mirë. Sa kohë do që të piqet qahia? 20 minuta i do, se atë ka qahia që duhet do në që këtë kulloj mirë, sepse normale ka shumë petë. Nga gjenë shumë petë, po. Mirë, atëre, eshojmë dhe recetën, sepse neve për të ndimuar anvisa, zonja Ferdit, ishën në mëgjyra dhe në recetë, që ato ti marin të sakta, gramaturat, ashme të i për në rastin konkret, edhe për bërësit. Edhe pse jo t'i gatuaj, thuj. Po, dëshira jonë është që ato t'gatuajnë paralelisht me ne, në fakt me këto përbërës që po përdoren për qahin, mjellin i se shteja, veza, djathi, gjalpi, besoj që shdo shtëpi i ka, kështu që ato zonja që janë të shkathta, shpresoj të kenë nëzituar dhe të na kenë ndjekur në ritmin tonë. Besoj që do t'ju knash kjo që po bëjmë sot këtu. Edhe këtë e vendosim atje me që kemi. Supa të të bëjt me vaj ulliri apo me gjallë? Me vaj ulliri. Me vaj ulliri. Me vaj ulliri që se kemi problem, se kemi me shumicë këtu. Ne gatuajmë në përgjithësi zonja Ferdit me vaj ulliri të cilësis parë, që është ekstra i virgjër. Nga kompania të uta është vaj ull Italia, kështu që... Edhe ne kemi tradit vaj ulliri.
Na vjen mirë për këtë. Na vjen të virri im, unë ha një përshesh vajin e ullirit, thoshte me bukmistri. Dhe ja ku jam, thoshte, 90 vjeç. Nuk më ka gjetur asgjë. Asnjë smundje, asnjë gjë, që thon tash jo. Jo, për vajin e ullirit, në fakt ka teza pozitive, ëh. Sigurisht që me mas, po që me mas normale se i ndyrësh prapë. Është shumë i shëndetshëm. Atëherë, këtë po e mbajmë këtu. Ky djathi, kaq duhet të gjalpi në? Po, më shumë. Më shumë. Ta mbajmë kështu gjalpin? Po. Ja, si mbaroj të shi, fundi të shkjo. Ta prej së mishin në kubit? Prej e kubit të vogla. Po. Cila është pjata, ose më mirë të themi gatimi që juve, si të thuash, e keni më të mirin, qoftë të mbërësir, apo... Si për nderë, dhe, dhe, po, dikush, si për nderë, veç mishit si pra, i qingji të pjeku, po, normal, që edhe në hedhë, ma dje, në hedhë, po, dhe ne e bëjmë birjan, po e bëjmë në hedhë, birjan, në furë e kemë pas pjekë në përpara, për dorë është një furë, po, që i bënin vetë në përshpia, po, balte, po, mm-hmm. Por ne më tepër e bëjmë dhe birjan mishin e qingjit, i themi birjan tavës me oris. Po. Edhe me mish qingjit. Po. Me qep të fata, me erza, me... Po, patjetër. Patjetër. Pastaj ne kemi shumë gjëra tradit, kemi... Për shembull, na përmendni disa recetat çame. Shumë kemi mustakan me të brendshme të e qingjit. Përsëri me qingj. E bëjmë atë tavë, mustaka me vezë, me gjëra kështu. Kemi pastaj mustakan me spinaq. Po. Ndryshe nga musakat e tjera. Musakat me spinaq edhe atë ne përdorim, domethënë se, me thënë të vërtetën, edhe janë zhdukur ca tradita janë. Po. Është jo, po, ne prandaj përpiqemi që si risjellim, po. Po, risjellim ashtu. Ne bëjmë. Prap, unë për vetë edhe sot e bëj këtë musakan shpesh. Bëjmë pastaj ëmbëlsira. Ëmbëlsirë, ëmbëlsira, bëjmë shumë dhe ëmbëlsira. Po, por tani kemi çik me rakun më karakteristike. Jam kurioze për atë përvlakun që bëni ju. Po, më karakteristike më shumë kemi përvlakun. Çfarë është përvlaku? Përvlaka është ëmbëlsirë. Edhe ne e bëjmë në dy forma. E bëjmë përvlak i themi të pjekur dhe përvlak të gjallë. Përvlak të pjekur ne e marrim një kile qumësht, e vendosim në zjarr. Vaket qumshi, po. Pastaj marrim miellin dhe duke e hedhur, duke e përzier, duke e hedhur, duke e përzier, hedhim dhe gjalë brenda derisa mblidhet. Po. Kur mblidhet, e punojmë mirë, e shtrojmë tavë. E shtrojmë në tavë mirë me dorë kështu, e presim me pjekje. Dhe e bëjmë me sherbet. Dhe sherbetos. Po. Një lukë ta të filloj tash. Po, patjetër, po patjetër. Tani unë me timen e thërmova të djathtin, po. Tani do themi, po, u kthej bëj unë, e bëj gati unë. Fillom me petët. Ta si do të temi që ky lloj byreku, apo qahia e krainës të çamëris, mblidhet në tryez, po, në tavolinën e punës. Kjo, ky byrek, të më thënë qahia, shtrojt në tavolin. Po. Vendosim 3 petë në fund. Po. Një lukë të hedhë po, që shumë që vendosim 3 petë. Ja, ja, ja. 3 petë në fund, pastaj një nga një. Vëm 3 petë, hedhim këtë brumin, hamurin po, i themin, po, e s'do flas po, si nga ana ime. Me terma që duhet. Po, 3 petë poshtë që mos të hapet ku ta ashu, pastaj hedhim hamurin. Po. Po. I spërkasim këto me gjalp. Pastaj shtroj një petë gjalp hamur, gjalp hamur, gjalp hamur. Deri sa mbarojnë petë. Hamuri është vezda me djathtë. Po. Ajo e brëndë shpjale të temi, jo? Brënda ka gjalp hamuri jo. Jo. Nuk ka. Se ja hedhë kështu. Sodi, jo? Gjidhe i vezet të tefta dhe t'i hedhim sodi. Po. Pak sot. Hidhi këtë djathë e vezët. Një minutë. Ja, e kemi këtu tasin e djathë. Nësë të ndimoj ju. Se ka pesha i tasi të mërë me vitën. Ja. Okej. Okay. Ta shi krip ka këtë djathë, mështë të dorë pa krip. Nuk e di, ta shofim. Do të duhet ta provonin çik çështjen e kripës. E di ti këtë. Ë? Vaj ça djathi është? Hmm? Ishte i kripur djathi, sa i kripur ishte djathi që të dini sa kripti hidhni pastaj? Po ja, do ta provojmë tani një minutë. Ja merrni një lugë në dorë keni. E ka kuzhina këto të mirë që ngjyra duhet të provosh. Po. Prova një dhe dora dy janë të pranishme. Patjetër. Mendoj që s'ka nevojë. S'ka nevojë. Se edhe peta ka pak. Atëherë sodën ja hodhe? Po ja hodhe ti. E sodën. Ja. Duke se ja hodhe. Jo, nuk e hodhe.
Ja, po jo aq pak. Do më shumë? Do më shumë. Okej. Mirë është këtë. Këtë e kemi mirë, a? A për dita? Faleminderit. Një lugë tjetër? Po. Një lugë tjetër për ta trazuar druri? Jo, për të marrë... e kam, e kam. Kjo? Për të marrë gjellë. Do bëj punë kjo? Okay. Si të ndihesh më komode në përdorim? Po. Atëre, do marrim petët që i kemi nga mbrapa? Po, po. Do shtrojmë tre petë në fund, thash. Po. Si bazë që t'jenë... Po, si bazë që mos të shpohet ajo kur të shumë. Po, kur të paloset. Kur të paloset. Fundi. Dyrë edhe një tre. Edhe një tre. Êshtë këtu më duket? Mirë, shumë mirë. Petë të holla për merak. Mja, bëj një kështu, bëj t'i shikojnë, zonjët. Shumë. Transparente. Transparente. Shifesh. Lejtë të cigare. Lejtë, ma more nga goja, zonjët, tërta, sa doja t'a thosh? Ashtë këtë e thosh? Po, ashtë do edhe një t'gjellë, po. Të amurin. E kemi mirë apo e amurin? Shumë mirë është, shumë mirë, shumë mirë. Se duhem që kur t'i kësh këtej, të mbetesh e knaqur. Po, normal, edhe ju edhe u. Duhem ashtu si që bëhet. Unë këtë e kam zakon edhe në shpi. Atë që e bëj, e bëj. Po, pra. Ose se bëj fare. Ose se bëm fare. Shumë mirë. E kam dhe në shpi, tradit. Tani, i hedhim dhe një sy kësaj këtu? Po. Lutem? Po, shumë. A ta hedhim orizin? Shumë mirë. Që ti hedhim dhe lëngun? Orizin s'ka pëse s'ku që ta hedhë dhe shumë. Jo, jo, e pra e. Ta hedhim orizin që ti hedhim lëngun e kam pjallë. Që dhe t'nazi e ndërko. Po. Mirë, do bëjmë një punë kështu, si që e bënim dhe më parë. Do e arim do të këtë? Që të t'i afroj unë petët. Jo, s'ka gjë. Edhe mamas kur ishim të vogla, ja menim petët nga një vogla tjetër. Nuk ka gjë, tefta, s'ka gjë, unë jam për i marë, shumë mirë. Se vritë më. Si duke gjëndja? Shumë, shumë. A të kujtonë gjë kjo gjë? Shumë, shumë. Qëfar të kujtonë, a thuaj? Nostragjie, kujtonë atë që ahin tonë që... Kushe bëzë më të mitë që ajinë? Kushe ka qënë kamësionë? Gjyqa po mamaja? Mamaja. Mamaja? Me thënë të drejtën, unë e bëj, po jo shpesh, se zakonisht... Se do kjo në pak? Njërë një javë. Jo, së është probleme aty, po zakonisht njërë një javë bëj këshu bërek. Po? Bëj bërek, njërë një javë. Nuk është s'ka lidhje, po... Kjo do... Një minutë tani, le ta themi pak. Në gjdo pet e hidhim gjellën? Fash, në gjdo pet. Në gjdo pet. Shtro gjallë, shtro... Në regu. Vetëm në fillim janë tre poshtë, pastaj... Tre poshtë, vjen vetëm në fillim që tjetë mos të shpohet kur ta palosën. Mos të shpohet, thjeshtë. I kanë pastën për para, hëngra një qahi, vinë të era, gjallë. Prandaj edhe është ajo karakteristikë. Edhe i kemi marrë gjalpin në... Në Baggio? Po po, original të Lopës. Do të thua shti, unë nuk bajta e lëve. Jo, së është industrial, nuk është industrial. Jo, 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 është gjalp Lopës. Po, në mirë besim e kemi marrë tek fshatarët. Atere, t'ja hedhim edhe orizin kësa, jo? Po, hidhja. Se duham që t'nazijej. Po, pa tjetër, do t'zijej. Sepse do të lidhet. Ja, dhe kjo, tani, shtojmë lëngun. Lëngun e mishit që e zirë më parë. Po. Për ta bërë akoma më të shishme, a? Kjo është e gjitha. Duhen ruajtur petët që mos në thahen. Petët duhet të jenë të njoma. Të njoma, pa. Këto ta hitë në duhet në? Jo. Ndërkohë që këtu po vijojnë të shtrojnë petët dhe hamuri nga zonja Afrodita, ndërkohë që zonja Tefta është duke parë supën, në? Po. Një punë paralele. Dhe do të lyhem edhe tavën në cilën do vendosim petën. Apo qahin, lyhe me gjarë. Qahin të temi, ja? Po, qahin, qahin. Ama kjo ambient...
si të thua, shkriojt në familje kur... Shumë i ngrotë. Kur bëjmë edhe që presim miqë, njëra bën byrekun, tjetra bën supën. Hecën dhe puna, shumë. Hecën edhe puna, sigurisht. Se ndjen as lodhje, as... Merë mendime, pra. Po, pa tjetër. Sa do të dish vetë, vërtet, po ke një tjetër... E ditur as ka fusë. Sa më shumë mundi, aq më mirë. Ju ma i për pranon, pa. Të ndigjoj e të mësoj. Shumë mirë. Unë jam tip jo vetëm për gatim, po edhe për dua të di, për mjekësi, për kuriozitet, për mjekësi, për libra, për emision jam jeni kurioz, dua të di, dua të kurioz, po shumë bukur. Është gjë e mirë shumë. Ja e shtruam dhe petën e fundit, ë? Po, kjo është peta e fundit, tash do ta mbledhim nga dy anët, do ta shohim. Tefta të bëje petë më shumë, për aqë djathës nuk të arrinë. Ako ma donë të do me thëmë? Shukosur? Po, shumë. Ka dashur një kilogram të plot djathë në doshta? Me siguri, me siguri. Ka që ishte kjo, tani do fillojmë, do të palosim dhe do të vendosim. Po, atëhere. Një herë kështu. Një. Prit. Edhe të tjetë, po. Edhe kështu. Po. Do të hedhim gjallë. Dhe kjo aroma e gjalpit, në mos nga cmon hundës? Se jo, është gjalpi shumë mirë. Mirë, edhe si e shilë. Po vajta ati e mi. E morëm ati të vëndi? Nga jeti? Nga jeni ube? Nga qamëria, nga jeni? Unë jam nga qamëria, jam nga salopia, nga babi. Ati e vajta e mora gjalpin unë. Në fakt, kur gjalpi shkrin aty, kur nuk ka firë, i temin e... Je përshtatur, do me thënë, je përshtatur. Po, sigurisht, sigurisht. E shkrin gjalpin dhe s'kisht e firo, ashtu të barda dhe gjyrat të tjera, të regon që është në regull. Po, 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 po. Ta shi kjo i dhe prap këtu. Po, pasi është petë boshe, ha? Po. Pra kemi palosu të dy anët. Pastaj do palosim dhe dy anët e tjera. Po, pa tjetër. Pastaj kemi një punë të vështirë më duket. Po, atje do shpejtësi pastaj. Ta heqësh këtë nuk duhet. Jo, jo, duhet, prit. A duhet tash do ta palosim ndërdia tjetër. Po. Kështu. Kjo është si palosja e petës foliato. Ai është zakonshme gjunka. Atë këtë do ta hedhim pse? Kjo vetëm në tryezën e punës bëhet. Po, vetëm në tryezën. Atje nuk e bën dot. Absolutisht, në tepsi. Atje hidhet në fund, atje do shpejtësi. Do dy veta. Ja, do të ne do të që ta transportojmë, sa më shpejt. Transportojmë kështu, pa dëmtime rrugës. Të ta e gjë? Ja. Hajde tefta shpejt, lëra të tefta. Kape? Hidhe shpejt. Wow, një, dy, tre. Opa. Ja dollëm. Atëhere, gjallë me si për, shumë bukur. Interesant, ha? Shumë gje bukur. Shumë bukur. Vetëm, kini kujtë. Pa u pikur dhe të jepa të ndjesin e... E shies e... Imagino si do mbaroj kjo tani. Që do e gjimë në që? Jo, sa jo... Do e gjimë në që do da hama. Mos e shifti që është këshu e voglë se... Do fryet ajo? Do fryet ajo dhe është trash. Po, është e plot. Atere. Të lumëshim duart. Po, kura duhet e nxetë? E nxetë dhe ullet. Dhe ullet gradacionit. Tani e vendohë. Shikoj shkallën e furës. Se ku duhet? Jo, shumë mirë. Apo ta ullin dhe pak. Ja këtu këtu të kjo. Jo, se këto tavat e këtë shpejt. Jo, e di ku putet. Se kështu e kam. Po, e kësha fjallin për këtë, mirër, sepse kjo tava e pjek shumë shpejt. Po, pra po. E kemi mirë. Një minut, ta shikojmë pak zonjat, se që kemi bërë. Ja. Në pamja nga fura. Ule në 180 gradë. Po, do e ullim 180 gradë. Në regu. Edhe 20 minuta i do. Okej. Do 20 minuta. Të shojmë, të ne jemi të shpejt. E mbyllim dhe ullim 180. A, po. 180 të qova unë këtë. Në regu. Në regu. Atere. Ja, qahin e vëmë në të mbarë. Shilat që përpjekin e qahis. Atere, jam visat, përpjekin e qahis duhet kënë parasysh temperaturën. Temperaturën. Temperatura është kryesore dhe ajo do të piqet avash. E kemi vendosin në 200 gradë? E ndzejmë njërë sobën, pastaj e ullim në 180 gradë për 20 minuta. Po, shumë mirë. Sepse ajo është vetë, është trash dhe vetëm petë ka... Po, dhe si e provojmë pastaj që është petë... Pastaj futë një majhë. Si keku, interesant. Në mënyrë që gjithë petë... Ajo kërset duket, gjvishen ato, duken ato. Dukur, do të shojmë. Atere, i heqim këto dhe bëjmë i gati.
Por, përpara se të bëhemi gati për të treguar dhe për supën, unë mendoj që zonja Afrodita të na i spjegoj dhe një herë byrekun që ne përgatitëm. Ose më mirë, si më mirë të themi qahin, qahin, qahin që ne kemi përgatitur dhe kjo është qahia e kahinës. E tradicionale qahia. Originale. Do të thëmë, për një byrek të mirë, për një nderë në familje, për një rast dikush, dhe për vete. Jo, po flasë, do me thëmë që ky është nga lojt e byreqe më të mira. Ky është, do me thëmë, për mjek fritje, për sepepe, pikërisht, këtë po themë. Për festa, për... Pikërisht. Atëherë, në fillim marim një tepsi. Po. Ose ku e zënë ambisat, pak rësi ka brumi. Po. Hedhim mjelin. Po. Atëherë, për sa bëm ne për 4-5 persona, 700 gram, 600 gram mjel. Po. 600 gram mjel. E hapim mjelin në mes, hedhim pak vaj. Po. Edhe? Pak sot, buke, edhe 2 të verdha veze. Edhe filloj marim ujtë vakët me kryp, uj. Po, e tresim krypër në uj. Po, e tresim krypër në uj. Edhe e zëm, si që zëm brumin tjetër. Si brum byreku, po të kjo do të punohet qik shumë. Po, do thënë do punë mirë. Do të punohet. Të ngjeshet. Po, sepse petët hapen shumë të hapë. Po. Dhe po së ngjesh mirë nuk hapen. Po. Atëherë në basi kemi hapur petët, shumë të holla, mundohemi që mos thahen petët. Petët duhet jenë të njoma. Po. Pastaj. Dhe që qëndojnë të njoma, i kemi vendosur në një... I mbulojmë me një pecet. Qavolina apo pecet dhe i mbulojmë ato. Po, shtrojmë një pal pet, i hedhim një ropë si, për shtrojmë prap i hedhim prap. Që të ruajmë atët që t'jenë të njoma, mos t'ahen. Po, mos t'ahen. Duhet t'jenë të njoma, ideja. Pastaj i shtrojmë. Gjithë ma shtrojmë në tavolinë. Byreku, këtë loj byreku shtrojmë në tavolinë. Vetëm në tavolinë. Vetëm në tavolinë. Marim 3 pet poshtë, i shtrojmë. Pastaj i spërkasim me gjallë. Marim njerë, bëjmë hamurin, të themu. Ato mbushjen të brëndë, të themi. Mbushjen që t'ja shpjegojnë, se ndoshta se kuptojnë, hargjin, gjelën i thonë, sa ka loj, zona-zona. Zona-zona. Atëhere, marim djathin, 700 gram djath, e shtypim mire-mire djathin, rajim 6 kokra vez, i hedhim të djathi, i përzijim bashk, i shtypim mire, edhe pak sot buke. Për ta e shkrifronë, sot e bukës. Masi kemi vendosur 3-5, hedhim hamurin, do themu në gjellën. Fillojmë tani, dhe i gjatin me vetë. Shtrojmë petët edhe i hedhim. I spërkasim me gjellën, me gjallë, pastaj me gjellën. Në hamurin. Në gjdo pet do hedhim gjallë për dhe hamurin. Në fillim shtrojmë 3-5 në fillim, si bazë. Po, si bazë është 3-5, sepse ajo qajet. E shumë e rëndësishme, në fund duhem 3-5. Sepse kur ta vendosim të psi, na qajnë që ofse se... Se ngrem do të pastaj, se bëm do të atë veprim që bëm pak më parë. Na ngell ndorë. Tani të mendojmë se kemi ndo një zonjë që sa po ka ardhur. Po. Dhe qëfar bëjmë për palosjen e byrekut, e ki kemi shtuar petët këtu si qëta mëra, dhe tani e palosim për ta vendosim tavë. Tavë. Si do të palosim? Atëhere, për një anvis që s'na ka ndjekur, e kemi komplet byrekun të shtruar me gjellë, me gjitha. Marim krahun këtej dhe e palosim këshu. I hedhim masën e hamurit, unë jam su hamurit. Hedhim njerë gjallëpën, pasaj hamur. Palosim krahun tjetër, hedhim prap gjallëpë dhe hamur, e lëm këtu, pasaj palosim krahun këtej. Në qovë se nga ka tëpruar hamur e hedhim, edhe e palosim këshu. Kjo duhet bashkohet me këta. Po, dhe pasaj? Pastaj e marim dy veta dhe... Po, e marim kështu dhe e vendosim kështu. Në tavë të lyrë me gjalpë. Në tavë të lyrë me gjalpë. Dhe pastaj do të lyrë me gjalpë, na? Fura është në zero në parë, edhe ullim temperaturë 180 gradë për 20 minuta. Po, tani, do të kalojmë në një recet tjetër. Për sëri e traditës qanë. Të cilën potuaj se e kemi përgatitur. Tani, që po zinë aty në të nxere? Do kalojmë këtu në të nxere. Tani, ne kemi zirë mishin e qingjit më parë, për ti marë lëngun. Po. Pastaj marim një qep të thatë, e grim, edhe 3-4 qep të njoma. Po. I grim edhe ato, e skuqim qepën me mishin. Mishin e kemi prerë në kubik. Po, tullinë. Të vogla, po. Si që shohim. Edhe i skuqim pak. Jo shumë. Një kalim i letë. Po, i letë. Pastaj shtojmë orizin, një filxhan kafeje, oriz. Një e kemi shtuar. E shtojmë edhe orizin atje dhe i hedhim ujtë të ftohtë. Po. Ose lëngun e mishit ftohtë. Po. Edhe lëm të zi dërsa të trashet. Po.
Pastaj i lidhim nga një çik kështu. Po. Sa të dash që të na lësoj ato amidoni. Të plasi, edhe të plasi. Pikërisht. Plasi. Bravo. Shumë mirë. Është tradit, është zakon që duhet të plasë. Në ujë të ftohtë organizmi e ndihmon. Shumë mirë kemi bërë dhe këtë. Po, pastaj e ndërtojmë me kopër sepse mishi qinjit shkon me kopër, me pikë të si. Me kopër, patjetër, po. Edhe kopërën e kemi bërë gati dhe pipejnë e zi. Mund të jelim gjalpë si pas dëshirës, pipejnë e zi. Por e kemi gatuar me vaj ulliri, ja? Me vaj ulliri, po. Me vaj ulliri. Mirë. Pra, ndryshe nga qahia, kemi letë... vaj ulliri. Po. Qahia do gjalpë. Po. Vetëm gjalpë. Po, po, pikërisht. E, shiko, kur bëjmë qahin në shtëpin tonë, po. A mendojemi se duhet të shoqërojmë me diçka? Po dhe mund ta shoqërojmë. Me çfarë shoqërojmë? Me sallat, e shoqërojmë me sallat jeshile, uh-huh. Me brokoli. Po. Po me këtë supën? Me supën patjetër. Me supën, e pra. Me supën. Jo më kot e bëm në këtë zgjo. Po, pikërisht. Për ëmbëlsirë mund bëjmë një sylt jashtë që të jetë lehtë, domethënë. Uh-huh. Po nuk e ke keq ti. Po pra. Se dhe mund ta kishim bërë sot atë sylt jashtë. Po pra, ja, ne kemi vendonjë shoqëri, po. Që neve sylt jashtë e gatojmë shumë mirë edhe shumë mendoj ndryshe nga ju. Si e bën sylt jashtë? Na i thoni ja të procedurën çame. Atëherë marrim orizin edhe vendosim në ujë. Po. Në ujë. Për gjysmëore në ujë të ftohtë. Gjysmëore. Pastaj marrim qumshin, qumshin. E vëmë në zjarr qumshin te nxjerrë dhe atë ujin ja kullojmë orizit, ja kullojmë ujin dhe hedhim te qumshi. Dhe ne orizin e zim me qumsht. Po, bash. Hedhim pak krip, pak fare krip. Pastaj e ndërtojmë me sheqer në fund, me kanelë. Basi ka zier orizi, po. Një sheqerin. Po. Po. Edhe me kanelën. Po, ajo zien nga dal? Nga dal, do, nga dal po. Gjithmonë. Se gjithë. Sa të lëngë shumë e lini sut jashin, se në njërë ne, nuk e lëngë version. E lini të lidhur, të lidhur, po, pa lidhur. Tani... E lidhë me një seshte, me një lukë një seshte. Edhe me një seshte, po, ose dhe ajo përzije, abullonë dhe... Ose kur i hethë orizi shumë, ajo lidhë dhe vetë. Po, një lukë një seshte, ne ja hedhë. E do, po. E tret njëse është, me jahet mbi të dalë. Tani, në krahin në qamërisë, përgatiten mishi njerës bazë. Po, bazë. Mishi qindë, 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 qindë. Edhe qindë jarrisin atje. Me sa kam të gjuar. Qindë jarrisin po, një. Si pas traditës. Pikërisht, aha. Uh-huh. Edhe, si që bëm edhe qahin sot, por... këto aromat si kanela, apo... Erza. Neve i përdorim shumë. Apo... Mm. Ku i përdorim ju to, më tepër? Ne i përdorim varet, karafili përdoren në mëlsirë. Po. Aromat, koprat, erzat përdoren në përgjellë, po, në përsumë, të kripurat, po. Po bë... Tek sherbeti përdorim kanelën ose karafilin. Ose karafilin, po, të sherbetet e ndryshme që bëni. Baklavane, keni tua e apo jo? Po, e bëjmë shumë. E bëni, baklavane, e bëni si baklava, apo bëni në formë tjetër? 5 më 5. Ne bëjmë 5 më 5 si qahin me 5 holla. Po. Tradita. Ashtu si që nuk e bëni kështu me kuleq, si që bëhet jo, me kuleq, sot baklavaja. Kemi mësuar dhe ne tashi, jo, jo, kuna për korqare, jo, kështu, jo, ka për bëj për shpejtësi, do me thëmë, po tradita është 5 më 5. Në fakt, kur vjen fjala të baklavaja, kur vjen fjala të baklavaja e mira është që larg traditës të çdo krahine, 5 më 5 e bën. Pavarësisht ka rëndësi nga Shqipëria e mesme veri ju. Është vërtet. Pastaj prakticiteti ka hyrë tani vonë. Kan hyrë këto kollaj. Kemi të bëjmë po. Për shpejtësi, po. Për shpejtësi. Kan disa të kaq që janë dhe në punë, janë të provuar. Në punë të lodhur. Pastaj jo të tërhapim 5 sot si deri dje, ë. Unë nuk blej pet asnjëherë, sinqerisht, po ta them. Jo, fla, ke shumë të drejtë, po flas tani edhe i marrin çik të gatë. Nuk bëj për ditë, bëj një herë në javë. Po. Shumë shirë. Po kur e bën tamam, siç duhet. Po, ai tani do ta thuash pak se jemi kurioze me të vërtetën. Kemi dëgjuar ngjarje nga më të ndryshmet për çamërinë, për genocidin e të mërshëm nga Greqia. Ju, keni si familje? Ne kemi shumë. Gjëra të tjera? Ne të prekur direkt shumë. Unë e shpreh, do me thëmë, por ai që e ka përjetuar e ndjenë. Sigurisht. Për dhimbjen e është qartë, është qartë. Gjyshes time, do me thëmë, motër e mami tim ka vdekur rrugës 7 vjeqe. Duke kaluar në genocid, duke në ecje, sepse ishin të ngarkuar njëra mërë të fëmijën, tjetra plaçka, tjetra, edhe një e ka ngatruar në vendit hithë të çantën ka hedhur fëmijën. Ka shumë ngjarje, shumë historira që ne na i tregonte babi e vjerrje. Babi im domethënë erdhi këtej para se të vinte, i ngeli vllaja ndej 25 vjeç. U nis vajti ta merrte sa vajti ja vra. Vlla 25 vjeç. Në fakt to janë situata historike dhe mamë tim ende nuk kanë marrë gjithë. Ti përshëndes se është një nën shumë e vuajtur. Edhe ne e përshëndesim këtej. Përshëndes shumë e dua shumë. Është një nënë e vuajtur që atje, atje jo, do me thënë, është pa prind jetime, ja vram baba 25 vjeqë se ishte shumë trim.
Edhe nëna i ka rritur dy jetim, s'u martua më. Erdhi në Shqipëri, bën lloj-lloj punësh për mbijetesë. Po, ashtu është. Ku s'punuan, që edhe vetë thot kur të vdes, thot Miqani thot nga fëmiria thot derë. Unë shpresoj që ne me këtë atmosferë, dhe më thënë ta kemi të i kaluar dhimbjen, jo harresën, sepse këto gjyra nuk harrojnë dhe lëtemi që s'kanë... Ne si kemi kërjetu dhe nuk i harrojnë. Dhe nuk kanë marrë, dhe s'kanë marrë një drejtim përfundimtar, në që ose referojme histori, sepse ka tentativa gjithmonë flitet për mënden, jo më larkë dhe ne për para duja vëshë kemi pasur një mision me karakter historik në hapsirën tonë këtu në Rreze Dielli, për Çamërinë, me profesor dhe historian, ku i kemi kujtuar të gjithë, le të themi, gjithë kalvarin e vuajtjeve çame, që nga momenti i përzënjes deri nga ajo çka ndodh në ditët e sotme. Atëherë hedhim dhe një vështrim supës për të parë se në çfarë pike është. Besoj supën do të kemi shansin ta shijojmë apo jo. Po patjetër. Ja, si krem u bë apo jo? Ë lidhur, e lidhur. Shumë mirë. Tani në çfarë moment do t'ja hedhim koprën? Në fakt, kopra edhe kështu. Edhe ne bëjmë një supë të tillë. Edhe ne vebër. Të freskët, çdo gjë të freskët. Atëherë pjatë mund ta hedhësh. Duke qenë se jemi te supa, ndjekim edhe recetën e supës në grafik, që ta shohin zonjat, dhe të jenë të qarta se çfarë përdorëm ne për të bërë këtë supë. Atëherë në fillim morëm mishin e qingjit, kockën, e zjedhëm dhe i morëm lëngun. Po. Po. I morëm. Pastaj marrim një qep të fat, 3-4 qep të njoma. Po. Dhe një tul, cop tul mish qingji. Po. Mbasi e kemi marrë lëngun, marrim tulin e mishit dhe e presim në kubik të vegjel. Presim dhe qepën dhe i vëm i kavurdisim, jo shumë, dërsa të shkri pak qepa. E vërtet. Pastaj një filxhan oris, ja hedhim, edhe i shtojmë her pas here ujë të ftohtë që orizi të plasit të shkri. Po, të zbërthehet. Të zbërthehet. Dhe pastaj e rregullojmë me kopër, me piper të zi, me kripë si pas dëshirës. Tani që kemi hedhur vajin e ulirit, ka nevojë të shtohet gjë tjetër në fund fare apo jo? Skepse i shton. Po, mirë, atëre. Skepse e shikojmë për piperin e zi. Ja hodhe piperin. Jo, nuk ja kam hedhur. Mund t'ja shtojmë dhe pak piperin. Supa është bërë duket, do? Bërë shumë mirë. Shumë mirë. Aroma është shumë e mirë, pamja është të merë në qaf, le të themi kështu. Shiko, gati për ne do të qëndrojmë në ato tradicionalen, po edhe pak në terren pasi kemi mësuar që orizin ujë të ftohtë bërme dhe zbërtejt e lë amidonin dhe kemi shtuar e pasere dhe nga pak ujtë ftohtë që është bërë kjo lidhja e mrekullueshme. Mund të servirin. Tani është gati për në pjatë. Do t'ja hedhim këtu kopërën apo në pjatë? Ja hedhim dhe këtu. Në pjatë, dhe ati hidhja t'je s'ka gjë. Po pra, që ta marri e gjitha. Ja grim këtu hol hol. Aromë shumë e mira kopërës. Shiko, kjo është e përshtatur, si tu është edhe me mishin e qingjit. Neve bëjmë spinaqin e pa erza nuk e gatujem kur. Dhe erza shumë, ose qofte që i bëjmë vetë, si bleja si njërë qofte. Pa kopër, pa majdanoz, por shumë më jo. Me sasi, le të themi. Edhe i kini pasu në kopër se tua, ja? Mami, një ka dhe sot, të gjitha të freskta. Në ti që ndronë dhe freskia. To kanë dhe veti shumë kuruse. Po, pa tjetër. Ashtu është, vërtet. Atëhere, e trazojmë. E mrekullueshme është, ha? Gati për në pjatë është. Pamja është shumë e mirë. Mirë, atëhere, servirim dhe në pjatë. I qim pak të zënë. Pa afrojmë pjatën, apo? Po, pa itë. Po. Ngjyra, nga qepa e njonë. Saj mund t'i edhësh edhe limon, si pas dëshirës. Po. Po, pa tjetër. Kushtë këtë dëshirë, mund t'ja. Gjyra është e shkëllqyre naturale. Naturale, krejtë. I përshtatë dhe qingjit. Pra të barin e fresut ja i... Në regullë. Kjo është supa që kemi bërë sot me tullin e qingjit, ndërko që hedhim një vështrim zonja tefta se që bëhet në furë. Kjo është duke... Si e kemi qahin? Shumë mirë qahia për piqet. Mirë është, ha? Shumë mirë. Temperatura është si shduhet, ha? Pa. Po, sepse... 180, se këtu është 200, 180. Pjekja e... Duhet avash. Qahisë bëhet nga dalë. Besoj dhe nuk duhet hapur gjatë kohës. Jo, s'duhet hapur. Duket ta këshu.
Ne, ishte mirë. Shumë mirë. Kjo, sasi që kemi bërë ne, që aji është për një familje mesatare, jo, apo është 4-5 veta, apo është dhe më shumë? Po, edhe më shumë. Po, edhe më shumë. Po, edhe më shumë. Jo, jo, është dhe më shumë. Po, edhe është dhe më shumë, se të është tash. Dhe nuk ka do të shumë. Edhe ajo copa... Gjalpi, djati, veza, të gjitha është... Që ta shi jo është, mos të të bjerë rëndë. Po, pikërisht, pikërisht pra. Kjo shi jo e të ngrotë, nëzetë? E ngrotë edhe pritët në copa. Në qëfar forme zakonisht e prisni qahin? Si të duash, do e pret kështu si që është forma e kësaj, do e pret si baklava. Po, tani, unë kam dëgjuar që qahia bëhet në këtë formë, po ato të vogla tre këndëset mund të quhen qahi? Ja. Nuk quhen qahi, ato quhen byreçka. Byreçka. Byreçka, me dy pejtë që bëhen, po. Kur më tepron brumi mua në njerë, ja bëj kalamajve shpejtë shpejtë, shu që më tepron që shumë. Po, mija të pëlqejnë dorën të ndë besoj, po, shumë. Do të themi pak... Ka me pasion, me thëmë të vëllë. Do të themi pak për atë për blakun. Me vajnë e ullirin. Talon që këtë ke ëmda. Me vajnë e ullirin. Ta që neve përveç për blakës që thamë më lartë të pjekur, me qumësht, bëjmë dhe për blakë të gjallit. Të gjallit, po. Si ishte këtë gjallit, anisë? Ta që unë do të themë. Kuriozitet shumë këtë termë. Në një tepsi të thellë, hedhim mjeli. Hedhim vajnë e ullirit. Thinj. E kulojnë finjën mirë, sot buke, edhe sheqerë. Edhe sheqerë, po. Edhe e mbledhim dërsa, si zëmbrumim, e punojmë, dërsa të njomet edhe punojmë shumë. Pas taj, e shtrojmë në një tepsi tjetër të lyrë, më parë, me vaj ulliri ose me gjallë, edhe e ngjeshim. Si revania, ngjeshim e dorë, dërsa të bëhet e një taqë. Po, a i brumi bëhet si brumë byreku? A që i plot? Apo më i plot bëhet, a i plot, si plot, si brumë byreku, plot bëhet, edhe i ngjeshim dërsa të marrë formë një traqme. Ajo, tepsia, hapet një lojë në gjitha anët. E presim në thella baklava dhe pjekim. Pastaj shërbetosim. Shërbetosim, po. Mirë, na vjen shumë keq kur vjen fundi minutave, me gjitha të kjo emision, le të themi, nuk e di zonja Tefta, është nga emisionet më të dashura që kemi realizuar, me shumë përkushtim, me shumë tradit, dhe ishte kënaqësi besoj dhe për ata që na kanë ndjekur, dhe që shpresoj që të kenë marrë shumë nga ajo që kemi bërë sot. Qahin çame dhe supën çame. Zonja Afërdit, shumë faleminderit që ishe këtu. Faleminderit, ishte kënaqësi. Faleminderit për ftesën. Të lumshim duart. Zonja Tefta, shumë faleminderit që na e solle zonjën Afërdit këtu. Po, patjetër që her pas here do të kemi ambisa të tilla që ruajnë traditat e tyre, krainave tyre. I përshëndesim dhe të gjitha zonjat çame, e duke përfshirë dhe zotrinë patjetër. Atëherë neve na mbetet vetëm t'ju themi ju bëftë mirë dhe vazhdoni të na ndihni çdo ditë në të njëjtën orë këtu në emisionin tonë Reze Dielli.